Provokimi ishin dy faktor provokus aty. E para ishte që data, jo rastësisht ndoshta, po them ndoshta se nuk e di, po jo rastësisht ndodhi në një vjetorin e arrestimit të Bejlerit. E dyta, data është para zgjedhjeve të për Parlamentin Europian. Dhe me këtë, mesazhi që u dha është që, hej, ta. Ne kemi 800.000 shqiptarë këtu, nga ata ndoshta 400.000, nuk e di sa është shifra eksakte, po nja 400.000 kanë drejtën të votojnë. Kështu që edhe ne, ju vini në Shqipëri dhe bëni fushat një marë ose në dropë, po dhe ne vim bëni fushat këtu. Pra, kishtë edhe element. Pra, me këtë... Pamërësisë është normale që kryeministri i vendit shkoi takoj bashkëtarët, por vetë zgjedhja e datës nuk ka qenë rastësishme, ka diçka. Po. Duket që ka diçka. Dhe në gjithë të takimin apo takimet që zhvillohen në diasporë, absolutisht Athina ishte më e rëndësishme apo jo? Dhe jo më kotu zgjodhe para. Patjetër, sepse jo nga mundësia praktike emigrantët tanë në Greqi edhe si kur mos bëhet në ndryshim kodin zjedhor, ata kanë mundësin më të madhe për të ardhur në... Kurse, ata që janë Itali, janë dozë do janë kufizuar nga tragedi. Pasta ata janë kufizuar nga aeri, pa ata janë kufizuar nga dedi. Kurse këta, hipin makinës vinë, hipin autobuzit vinë. Shumë faleminderit, zoti Zaloshi, janë për bisedën. Ishte kënaqësi.